Mos prisni që të vinë gjithmonë arbitër nga Brukseli për të sheshuar çdo grindje, thot raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian dhe eurodeputeti gjerman Knut Fleckenstein në një intervistë për Deutsche Welle. Protestat paqësorë në një demokraci janë të zakonshme dhe të mundura, shprehet ai. Megjithatë, e rëndësishme është që të mbeten paqësorë dhe të mos e zëvendësojmë punën parlamentare. Djegjen e mandateve nga deputetët opozitar, Fleckenstein e quajti një lloj prishje e kontrate. Nuk mund të them nëse kjo është e drejtë apo e gabuar, por di që parlamentarët duhet ta kryejnë punën e tyre në parlament. Jam i zgënjur që pa pushim na duhet të flasim për atë që deputetët i ushtrojnë apo jo mandatet e tyre. Por a do të ndikojnë këto protesta në procesin e hapjes së negociatave? Po. Jo dhe aq protestat në rrugë për sa kohë ato janë paqësorë, nëse janë të dhunshme është diçka tjetër pastaj. Por një vend ku opozita i dorëzon mandatet e saj, do të ketë më të vështirë të shesë reformat e veta pozitive, sesa ku parlamenti do të vazhdonte me punën e tij. Sa për vettingun tek i cili opozita nuk ka besim, Fleckenstein thotë se ka dëgjuar nga amerikanët që e shoqërojnë këtë proces dhe nga misioni i BE-s se ai po ecën i pastër dhe i rregullt.